Personeel mis te bij vet, mis te vinden naar kanaal in ton YouTube. Je hoeft hem te beoordelen en te subscriben. Shikim të këndshëm. Vitet kalojnë dhe shumë nga aktivitetet më të bukura që ofron Shqipëria nuk arrim të bëjmë. Me pak planifikim për vitin e ardhshëm dhe shumë dëshirë për të njohur me vendin tonë, mund të arrim të shohim disa nga vendet më të bukura në vendin tonë. Ngjitjen e Theth dhe Valbon. Nëse nuk keni arritur ende ta bëni në krye të licave, mbetet gjithmonë ecja në natyrë, në Valbon dhe Theth. Fal pozicionimit të këtyre dy destinacioneve në mes të Alpeve Shqiptare dhe lidhjes së luginave përmes qafës së Valbonës në lartësinë e 1100 metrave mbi nivelin e detit, më mira turist zbulojnë çdo vit mrekullinë natyrore të Valbonës dhe Thethit përmes ngjitjes. Turi UNESCO-s. Mira vjet histori shqiptare janë dhe të botës. Ato dokumentohen në tre sajte gjigande që e bën Shqipërinë një vend mjaft tërheqës për çdo që kërkon rrënjën e të shkuar së njerëzimit në Europë. Pasuritë që ka përsëri konflikt lokal janë mbrojtur mirë nga koha dhe tallazat e trazuara të betejave ballkanike. Butrinti, Gjirokastra dhe Berati ja kanë dalë të shkëlqejnë në listën që bota qytetëruar e konsideron më shumë se të çmuar. Udhëtim me varkë në rivjerën shqiptare. Plazhet fantastike të jugut mund të zbulohen akoma më mirë nëse dohen pjesë e lundrimeve me varkë. Nga qytetet e mëdha si Vlora apo Saranda nisen përgjatë verës me dhjetra varka çdo ditë në drejtim të plazheve apo shpellave ende të panjohura qytetësisht për turistët. Eksploroni agroturizmin shqiptar. Nga veriu në jug ka plot ferma, kantina apo bujtina të njohura për ushqimin e tyre, natyrën e virgjër dhe mikpritjen tradicionale. Të gjitha bujtinat kanë përvetësuar modelin e më sot duke u praktikuar, që afron turistët me jetën e fshatit dhe procesat e ndryshme që ndodhin aty. Për gjatë 2019-s, bëni mirë të vizitoni një nga këto agroturizme. Jo vetëm për të patur një eksperiencë autentike shqiptare, por edhe për të ndihmuar në zhvillimin e turizmit të qëndrueshëm. Në zbulim të Komandit. Përmes udhëtimeve me varkë në liçenin e Komandit, do të mund të përjetoni një nga eksperiencat më mbretëlënëse në Shqipëri. Për gjatë 3 orëve të lundrimit me traget, do të mund të zhytheni në natyrën e paprekur shqiptare. Malet e larta që rrethojnë liçenin e të vizitoni luginën e Valbonës. Ideja juaj mbi natyrën e Shqipërisë pas të keni bërë këtë udhëtim nuk do të jetë më e njëjta. Një vizitë në qytetet antike. Përveç parkut arkeologjik të Butrintit, që përmendëm në listën e vendeve të konsideruara pasuri botërore, Shqipëria ka plot parqe arkeologjike, që të mundsonë një takim unik me historinë e mesdhaut atë botëror. Apollonia, Amantia, Bylisi, Antigonia e plot parqet e tjera shtrihen nga njëri sepi vendit te tjetri, duke dëshmuar për pasurinë kulturore e historike të Shqipërisë. Fluturim dysh në llogara. Të shohësh Shqipërinë nga qielli është një nga përvojat më mbretëlënëse që mund të keni. Peisazhet e pafundit të detit, qiellit, maleve e luginave të mrekullueshme e bën parashutizmin një nga sportet ekstreme më të preferuara në vend. Veçanërisht llogaraja është një nga pikat kyçe ku mund të përjetoni bukurinë e Shqipërisë, nga lartësia si askund tjetër. Për këtë arsye, çdo vit organizohen turne ndërkombëtar, ku të apasionuar pas fluturimit bashkohen në pika të ndryshme për të konkurruar me njëri tjetrin. Nëse vizitoni plazhin e jugut, duhet ta planifikoni një ndalesë këtu. Tur në të shkuarën komuniste. Ashtu siç ka thënë edhe George Satanaja, kushdo që nuk kujton të shkuarën është i dënuar të përsërisë atë. Nëse doni të njihni me të shkuarën komuniste të vendit, sigurohuni të vizitoni monumentet e asaj periudhe, para fabrikata simbol, si edhe muzeun e rinë të hapur për të dëshmuar 50 vite histori të diktaturës komuniste. Turizëm për shëndetin. Fal peisazheve të natyrës fantastike, ku nuk mungojnë ujëra termal, përmendja është kthyer në një nga qytetet më të vizituara për ata që duan të gjejnë qetësi e të kurojnë trupin e tyre. Vaskat e bënjës janë të rrjese përgjatë gjithë vitit, ku veçanërisht në dimër mund të hysh në vaskat e mbushura me ujë të nxehtë prej natyrës, e të kryesh terapinë e këshilluar nga mjeku falas. Momentet historike e natyrore që gjenden pranë e bën akoma më të pëlqyeshëm vizitën aty. Të njëra vendet e njohura për ujërat termal janë liçeni i Zinë Gramsh, Elbasan dhe ligjet e peshkopisë në Dibër. Kajak dhe rafting. Fal lumenjve të rrëmbyeshëm e natyrës bujare, eksperiencat e rafting apo kajakut në Shqipëri janë të mbushura me adrenalinë e emocione. Për këtë arsye, këto sporte ujore po tërheqin gjithnjë më shumë vëmendje përmes dy destinacioneve kryesore,
ku ofrohen paketat ndryshme rafti, kanonet e osumit dhe lumet vjosa. Faleminderit që ishe pjesë jona, ju rikujtojmë edhe një herë, mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.